Në emisionin Dhimbje Lot Shpres, ditën e diel dhe të hën do të ndiqni. Tëftuar kardinal Ernest Simoni Troshani, korifeu i fundit i plejadës e artë të klerit katolik të persekutuar nga regjimi komunist. Rëfimi i kardinalit për jetën e ti në terë dhe në dritë. Ndashuria për Krishtin dhe shpresa tek Zoti ishin forca dritës që vrau errësirën.